Opozita dhe shumica shkëmbyen sërish akuza në Tiranë për vonesat në reformën zgjedhore. Afatet e caktuara po mbarojnë dhe parlamenti u përfshi nga debatet mbi shfaqjet e vonesave. OSBE-ja ka kërkuar që në reformën zgjedhore të përfshihen dy paketa me rekomandime nga dy proceset e fundit zgjedhore në vend. Iliriana Golli njofton nga Tirana. Qeveria dhe opozita ju rikthyen debateve të ashpra në parlament duke fajsuar njëra tjetrën për vonesa në reformën zgjedhore që ka nisur të kryej një komision i përbashkët i tyre. Deputetët e opozitës kërkuan që reforma zgjedhore të përshpejtohet sipas rekomandimeve të OSBE-s, sepse kjo është edhe një nga kërkesat kryesore të opinionit shqiptar dhe institucioneve evropiane. Por deputetët e koalicionit qeveritar pohuan se komisioni përbashkët i cili po kryen këtë reformë me mirëkuptim asnjëherë nuk është ankuar për humbje kohe dhe se bashkëkryetarët e këtij komisioni janë dakord që të zgjatet afati punës me amendamentet. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi tha se afati për reformën zgjedhore është në ditët e fundit dhe se opozita është e shqetësuar sepse vren tek shumica një mungesë vullneti politik për ta kryer reformën zgjedhore sipas marrëveshjeve dy palëshe dhe sipas kërkesave të OSBE-s dhe Bashkimit Evropian. Ku ka ngelur ajo? Thjesht në 5 pika. Që si janë kërkesat të opozitës, listat e zgjedhjes, i kërkon raporti, i Odirit. Kartat e identitetit, i kërkon raporti, i Odirit. Numurimi, e kërkon raporti, i Odirit. Keqëzën e kërkon raporti, i Odirit. Çështjen e kolegjit zgjedhore kërkon raporti i Odirit. E pra koleg të mazhorancës, thuani pra që si jemi dakord me rekomandimet e Odirit dhe jo me tekat e opozitës. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste Ruçi tha se deputetët e opozitës janë të gatshëm në komisionin për reformën zgjedhore që të trajtojnë çdo detaj në lidhje me përmirësimin e procesit zgjedhor, ndërkohë që ata po miratojnë ndërkaq ligjet me 3/5 të votave në parlament. Por kryeministri Sali Berisha tha se deputetët e opozitës mungojnë në përmbledhjet e komisionit dy palësh dhe se vonesat janë të pashmangshme. Nga ana tjetër ai tha se opozita ka bërë edhe propozime të pajustifikuara për të ndryshuar kodin zgjedhor, siç është midis të tjerave edhe rritja deri në 8 vjet e dënimit për ata që abuzojnë me dokumente zgjedhore. Se nëse gjeni kod në botë me dënim për procesin zgjedhor 8 vjet burg, hajde gjejmë. Por nuk bazohet kodi në urrejtjen që ti akumulon për humbjen tënde ndaj të tjerve. As dhe një rekomandimi vetëm i Odirit nuk është blokuar dhe nuk do të blokohet. Por, absolutisht, morë zotëri, ju doni me çdo kusht blokoni statusin. Është bërë tashmë e zakonshme në Shqipëri që politika i shtyn rregullimet e kodit zgjedhor derisa afrohet fushata e zgjedhjeve. Kjo është e para herë që të gjitha palët po përpiqen të plotësojnë rekomandimet e ndërkombëtarëve sa më shpejt. Aq më tepër që janë dy grupe rekomandimesh të paplotësuara nga raportet e vëzhguesve ndërkombëtar mbi dy proceset e fundit zgjedhore në Shqipëri. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.